Prej disa ditësh, kërë e Ministre i kapur me presh në dorë në grabitin e zjedheve me banda kriminale, po lapë në për antima në e ti me administrat në shtetit, se gjoja si pas ti edhe partit e tjera kanë bërë si a i. Êshtë koa, që kjoj mashtrus dhe hajdut ordiner votash, të mbyllgojnë dhe të ujapë fund mashtrimeve ti, dhe bashkë me të edhe disa të huaj, që haptas apo në prapa sken, i mbajnë ison këtyre dizinformimeve lidur me zgjedhjet. Për këtë së kërëj ministri, por dhe gjitha tyre që përqenjë gjedhën dhe parat e kanabisit kërëj ministrit, po osjelim në kujtes se qëfar ka thënë ose bejo diri në raportin përfudimtar për zgjedhjet e viti 2017. Aty të rgojët qartë, e zezamit bardë, se vetëm për dë dhe lësë kanë denoncuar publikisht dhe me fakte operacionin kriminal të shqitbjerës votës, ndërsa, më ndihjit me vëndin qytetar, pësë Partia socialiste dhe Kryeministri Shqiptar nuk përmëndë gjikun në raport, sepse ishin shumë të lumëtur edhe me vjedin e votës dhe me kriminalizimin e zgjedeve dhe me përvecimin e zgjedeve, sepse ishin frëmëzusit dhe përfitusit e vetëm të këti operacioni kriminali. Oso Odir thot në raportin për dhe këto nuk janë fjallët e mija, për janë fjallët e tyre. Gjatë fushatës pati aludimet të përhapura për berje votës, gjatë pas ditës e zgjedeve, si për dë, dhe lësë i, përse i të mpretendimet e tyre pranë misionit të vëzhgut zë zgjedor të oso be odirit, se kështë ndodhë një operacion masiv i përhapur gjërësisht për berje në votës. Ma, operacion masiv dhe gjërësisht i përhapur në nënvizon oso Të dyja këto partit të raste konkrete, po në munges të provave të mjaftushme, nuk pareqitin në ankim ligjor. Me gjitha të, për dë dhe dësi, në nënvizoj, ju përmbajtën deklaratës së tyre të, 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 të palë kundur se shkale e blerës e votës i ishte lidhur me sasi të më dha para shtë vënë në dispozicion nga kultivimi kriminal i drogës. Këto janë ato i thëtë OSB Odiri. Në tutje, OSB Odiri vazhdojnë. Fushata u karakterizua nga akuzat shumë të bjerës votës, shqetsime në bjabuzimin me rezushet shtetrore, pra rezushet shtetërore të shtetit e diramës, dhe presion me përvëndin e punës në këmbim të votës, të bëra gjërësish nga Partijës Socialistë. E gjithë kjo uli ndjeshëm, uli ndjeshëm besimin e publikut. Shumë vë, prej vëshguzve të OSB Odirit, vazhdojnë raporti, shprejnë shqetsime që individ me precedent kriminal, ka luajtu rol të nësisi shumë gjatë fushatës, qoftë si kandidat, qoftë si mbështetës të kësaj fushate. Sigurisht, opozita në të ko konstatoj problemin. Opozita nuk ishte as prokurori dhe as etusi, po patim prefëcinë dhe ndeshmërin të konstatonte dhe të bënde publik të qënde dhe faktet që ja ju Sot, kemi një konfirmim një gjë që i vëvurën këtë një procesi, është dosja 339 dhe dosja 184. Pjesë kësaj dosje ju i njini, qytetar nga publikimet që janë bërë, po që janë vetëm një grimë se të vërtetës madhe që fshjeta aty brëndë, e cila dosi nga prokuria kapur është blokuar dhe nuk lëvis nga vëndi, sepse do të thotë rënje brënda sekondës e kësaj qeverie. E edhe në atë ko, gjatë gjedhe, në cilësin kryetarit lësisë, kam informuar të gjithë ambasadorët e bashkimit e Europian në takim të zyrtar publik me ta. Për këtë operacion masiv, dhe kam kërkuar që ta të bëni gjithë shka për të ndalur atë. Për fat keq, ata bën pak ose më mirë me thënë nuk bën asgjë dhe kjo operacion kriminal i cili ndaj të cili duhet të bëjë një operacion i jashtëzakonshëm duhet të marrë çdo mas, vazhdoi dhe pruri vë, këtë vend në buzë të Greminës. Raporti OSBE-s që unë citova, dosja 339 dhe dosja 184 janë prova shkatë publike dhe një arsye e pak a përcyshme, arsye të pak a përcyshme, që Kryeministri po dhe të satë huaj klientë të ti të mbyllin përfundimisht gojën dhe tendenzës për të bërë alibi në krye Ministrit në kërë operacion kriminal dhe në këtë masakrë të zjedheve, dhe iftoj të mos të lohen edhe më shumë në inkriminimin e tyre në aferën kriminalit zgjedeve që e ka dhënë demokracinë në Shqipëri në rëzikun dhe në që është kakun më të matë të saj gjatë pluralizmi. Faktet të klasin vetë, të gjitha intrigat dhe shpifjet bjenë poshtë brënda sekondit. Falem dhe gjithëve.